besimi tjetër. Ky është që krishterimi ka sakrificë për mëkat. Kjo është pse Jezusi është e vetmi rruga e vërtetë dhe jeta, dhe askush nuk vjen tek Ati përveç se nëpërmjet meje. Nuk ka asnjë profet, nuk ka asnjë mësues fetar që ka përmbushur kërkesat e ligjit të Perëndisë. Nuk ka asnjë profet, nuk ka asnjë mësues fetar, asnjë tjetër që ka jetuar një jetë komplet të drejtë në mënyrë që ai më mund me javë drejtësinë ty në njerëzit që besojnë ta. Përveç Krishtit. Përveç Krishtit. Kjo është që ka ndonë krishtrimin nga çdo religjion tjetër. Vdekja e Krishtit në kryq. Sepse aty një person ose shpëtohet, ose dënohet. Nuk është rastësishme për shembull që sot muslimanët ose në Kur'an, edhe pse ka shumë gjëra të njëjta në me Biblës e Kur'anit, ku vjen te kryqi, komplet e gjumë jashtë. Sepse është një libër satanik, edhe satani nuk dëshiron që njerëzit të shpëtohen, edhe e ka hek kryesorën. Satani do të ishte i lumtur që ju të besoni krejt tregimet edhe jatës vjetër nëse ju e gjuni kryqin jashtë. E për që ato është ka ka bërë në Koran. Ska shumë gjërat në gjashme, për kërë djetë të kryqë i Krishti, të Krishti nuk është kryqëzuar. Nëshme që predija ka, e ka po njërë zë mjë duk që është, që ajo kryqëzu, o kryqëzu t'i kështë tjetër. Për ta ka bërë se a një dëshirën që njërë zë shpëtuhet, edhe dëshirën që të nërgoj kryqin nga nga libra, nga libra. Ata për kuptëni, a kuptëni shka është krishtrimi, a për kuptëni shka është dalimin dërmjet Krishtit në kryqë dhe gjithë gjithë tjetër, a për kuptëni pëse vetëm Krishtin në kryqë është me të njerëzit, se dikush duhet të paguaj për mëkatin. A mërë parësysh njerëzit kërë të dojnohen se i ban një të mirë, të i bulen dhe të këqia. E kodë është dhe ja. Një gjykaci drejtë nuk është i qenë drejtsinë është dhe. Së mojnë me dalë me thonë policisë, po më ke nalë vjetë, ose gjithi ku mbro kërët mirë, gjithë kam i gro mirë, vishë falë ma që tonë. Së interesanë atjerë, që ose është i drejtë, pa një mirë falenderit e që po më nëshë, po, tonë dhëtë me pagu. Së interesanë atë, që ose është i drejtë, të janë të korruptur, ka pak, po, që ose është i drejtë, që ose është i drejtë, është që, ma parësysh sa mirë ti silë është ashtë me shajatë, dënimin që e ke bëndë dhëtë me pagu. E me njerës që thoi për shemë, që ose një në Amazonë, nëse për në kështu imbulion e për të këqijet, ajo është gënjishtër. Ajo është gënjishtër. Kështu që kërë ndani unë gjilën, kjo është shumë, gjithë, për shëta gjithë mund duhet të shkojmë të kryqi. Une, kërë flasë me njerës dhe njësëm ka njerë folën për gjëra tjene për Bibel, bini të kryqi. Gjithë mund bini të kryqi. Dhe sakrifica për katën, atë i ku qenë që i përëndisë të therë për katën. A mund t'ja shpigoni ju t'i për këtë? A mund t'ja shpigoni t'i kujë si qëka është dalimi? Në përte të shpresojë dhe lutëm që gjithë ne t'jemi në gjendje me bënë këtë gjërë. T'jemi në gjendje me jo shpigu njerëz e shfarë Krishti ka bërë në kryqë. Po gjithashtu edhe nesit krishterë, shpresoj që kjo vetëm në bëjt me nujnë, pak hej, shka ka bërë Krishti për neve? Që e bartë zemrimin e Perëndisë, që e kotovarë drejteje, Krishti hynë me. Veq e imaginërë, si ku ti të ishe këtu, zemrimi i Perëndisë është duke ardhe drejteje, për shkak në katit të Krishti hynë mesë dhe e merë ato për mbi ty, për mbi vetën ti. Njëjtën ku, jo vëtëm që e merë, po dhe ta jem drejtsin e ti në ty, që ti me qeni drejt për Perëndisë. Për dashurije. Që kjo do të në bëjnë neve që na me gjutë vetën të unë komplet në duar të Krishtit? Na me thonë, diçka? Ashtë kajtë për tyje. Nëse ajse ka kursy jetën e ti në për neve, pëse ta kursej në natur në to? Kështu që letë mos hezitojmë që ta duam Krishtin për
shkak se asaj se kush ai është, edhe për shkak të asaj se shka i ka prej për neve. Edhe ju dhe tjene të mahnitur, se si përëndi e dhe t'ju përdojnë ju në këtë botë. Krishti në kryq, është kulmi i gjithë gjëje. Aty është pika e pajtimit dhe mjetë përëndisë edhe njerët. Edhe Paulin e thëtë shka, ne jemi ambasador të Krishtit, duke i thënë botës shka, pajtohuni me përëndin, duke i lutët atë pajtohuni me përëndin. Me njëherë mbasë të thëtë, këtë e jemë vargën e së një sitë pajtohen, sepse përëndia përëndin katët e që një të katë, që ne të përëndin drejtësia përëndin të ta. Kënë është vlarë me njërë. Kënë është që fa Krishti ka bërë.